Ka më aty ka filluar në faktë e gjithë rëmuje që keni pasur jo vetëm me medjet, por edhe me disa situatat të tjera, jo dhe aqë të këndshme, flasim për dy makina dhe një uftim në Dubai, a gjithësia pretendon që endë nuk është paguar, nërko kompanija e shritjes koncesionari i makinave pretendon që makinat nuk janë paguar. Keni një qëndrim për Këtë? Dhe që, në ditë sotit, kur ti si biznismen i sukses shumë, gjithë bod, ku mbohë, do të kësen, bohën shantazha, bohën sene, bohën lojt-loj mashtrime. Por e kam po që me mu e kanë të kotë, kështu që nuk ju ka shqitë, ata mundën pa. me vazhdu shlirë, une nuk i frigu mas kuj, as një shantajje, as një gjojnë, kështu që gjithë sen, gjithë sen do dhe le vërteta, që që t'jallon gjikatës, ta krymë punën e vetë, edhe gjithë send do të deli. Si pas jush i keni paguar dhe agjensi e ullëtimi dhe shqitje në makinave? Po as një send vërtet, kështu që as nuk i njëvën ata fare që ka janë tek janë, kështu që gjitha janë mashtrime, manipulime. Po pse, që duen, që të... pse duen dy bizneset të ndryshme, dhe rasësish në periut, të njëdhën periuth të keni pretendimet të njashme? Po ju besoj që e dini në Kosovë, e çfar çfar ka domthon ka lloj lloj mashtrime lloj lloj njerëz që mundohen me bëh haraçe me bëh gjona me mua nuk ju ka shit atu edhe nuk do të shitet kur asnjëherë kërkojna unë e vazhdoj të punoj ti kem bizneset e mia këtu në Belgjik ta vazhdoj punën time kështu që të kote kanë